e cila në fokus kryesor ka organizimin e konferencës për organizimin e konventës së Tiranës, që do të zhvillohet 26 qershor në orën 19:00 në Akademinë e Arteve. Por më duhet në respektin tuaj gjithë antarëve simpatizantëve të Partisë Lirisë dhe Ish Lësisë, por edhe gjithë qytetarëve shqiptarë që të bëj një sqarim publik lidhur me vendimin tim të djeshëm. Ju jeni njohur tashmë me vendimin tim për divorcin. Ky vendim ka qenë më i vështirë në jetën time, por është objektiv dhe nuk është as i rastësishëm dhe as i çastit. Është i motivuar nga ndarjet papajtueshme që lidhen me kauzat e mëdha që unë mbroj dhe që janë etike për Shqipërinë dhe për shqiptarët, sot dhe për gjithmonë. Marrëdhëniet tona kanë pësuar një krizë të fortë që nga vendimi i saj si kryetare e LSI-së për djegjen e 19 mandateve që u morën me shumë sakrifica dhe me gjak në një betejë të hapur me koalicionin e madh anti-LSI dhe anti-Meta të 17 majit të prindit 1 dhe të prindit 2. Qëndrimet e vazhdueshme sistematike të saj, krejtësisht në katë të kundërt të kauzave që unë mbroj dhe që krijojnë konfuzion dhe paqartësi në publikun e gjerë, duhet të merrni në fund dhe vendimi im i jep fund çdo paqartësie, dileme dhe stresi sistematik të panevojshëm. Unë mirëkuptoj çdo reagim emocional të gjithkujt, por duhet të jetë shumë e qartë që përgjegjësitë e mia publike janë tepër të gjëra dhe detyrimet e mia lidhen me kontributin dhe sakrificat e qindra mijëra njerëzve që kanë besuar te Ilir Meta. Vendimet e mia duhet të shërbejnë gjithmonë me shumë qartësi për mbushjes kauzave të mëdha dhe realizimit të këtyre përgjegjësive publike tepër serioze. Ky vendim i imi nuk lidhet me rolin dhe raportet me të si grua apo si nën e tre fëmijëve tan të mrekullueshëm. Nuk po ndahem me një grua për një grua tjetër, por për të përmbushur kauzat që umroj dhe për të cilat kjo marrëdhënie ishte kthyer në një pengesë serioze. U kërkoj shumë ndjesë tre fëmijëve të mi të mrekullueshëm për shqetësimet që kanë përjetuar në mënyrë të padrejtë. U kërkoj ndjesë edhe të gjithë njerëzve të afërt dhe sidomos dy prindërve të mi të mrekullueshëm, por ata më kanë edukuar me ndjenjen e detyrës dhe unë besoj në mirëkuptimin e tyre. E mora këtë vendim për të shkuar deri në fund betejës me mafjën, e cila pengmarrjen dhe shantazhin e ka në natyrën e saj më të errët dhe më të ndyrë. Mafja ka dhunuar jo vetëm sovranitetin dhe kushtetutën, por edhe normat tona zakonore, që janë shumë të hershme dhe që na kanë mbajtur si popull dhe si komb edhe kur nuk kishim shtet dhe kushtetut. Interesi kombëtar ka mbizotruar në gjithë investimin tim politik dhe njerëzor prej 34 vitesh dhe asnjëherë interesi personal apo ai familjar. E gjithë jeta ime politike i është përkushtuar integrimit evropian të Shqipërisë, që nga lëvizja studentore e 10-19 e deri në momentin kur si president i Republikës në detyrë u kërcënova në emër të mafjës ndërkombëtare dhe për llogaritë të Edi Ramës që të pranoja falsifikimet e mercenarit Dvorani për të pranuar betimin tek noteri tek Lana për rëmbimin e gjykatës kushtetuese, institucionit më të rëndësishëm të këtij vendi dhe të çdo demokracie të vërtetë. Nga ai moment jam përkushtuar rikthimit të sovranitetit kombëtar dhe idealeve të popullit të 2 marsit, të cilit do të qëndrojë besnik edhe në botën tjetër. Ne do të fitojmë këtë betejë ndaj mafjës ndërkombëtare dhe mercenarëve vendos. Në Republikën e Shqipërisë, sovraniteti do t'i përkas popullit, siç e thot qartë neni 2 i kushtetutës së Republikës. Faleminderit. Vazhdojmë me çështjet e tjera.